Këshilli i prokurorëve zyrtarisht emëroi Islamabadin shef të prokurorisë për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit. Përkundër polemikave që u plasuan në opinion në lidhje me lidhjet e tija të mundshme me eksponent të BDI-s, antarët e këshillit të prokurorëve sot thurën lavde për punën e deritanishme të Abazit si shef i prokurorisë së lartë të Gostivarit. Unë në këtë pozit jam tash 2 vite. Gjatë këtyre 2 viteve, a ishtë vlerësuar pozitivisht nga raporti vjetori prokurorisë së Gostivarit dhe është theksuar se atje është arritur për parim në kuptimin e zgjidhjes së disa lëndëve që ndër vite kanë qëndruar në sirtar, pra të pazgjidhura dhe me ardhjen e këtij prokurori, gjendja është më mirë. Fjalë të mira për Islamabadin than edhe antarët e tjerë të Këshillit të Prokurorëve, si Lubomir Joveski, Ixhet Mehmeti, Arber Isaku dhe Kole Shterjev. Një javë pas zgjedhjes së Abazit në këtë detyrë, sot gazetarët për herë të parë patën mundësin të shohin biografinë e tij. Akuza për mungesë transparence gjatë zgjedhjes së tij ka pasur edhe nga organizatat të shoqërisë civile dhe Komisioni Antikorrupsion. Seanca u ndërpre më njëherë pas emërimit zyrtar të Abazit në këtë detyrë, kështu u pamundësua zgjedhja e shefave të prokurorisë së lartë në Shkup dhe Gostivar, si dhe atyre themelor në Manastir, Veles, Gostivar, Kavadar dhe Kumanov. Sipas Joleskit, antarëve të këshillit ju nevojiten më shumë kohë për të vendosur. Konsideruam se ju nevojitet kohë shtesë. Unë nuk mund të përzijem në këtë pjesë, sepse edhe ashtu jemi ngushtë me shumicën dhe nuk mund të lejoj që dikush të thotë se nuk mund të votoj dhe të ikë. Është në rregull që të gjithë jemi të gatshëm, seanca u caktua për të hënën. Kandidat për shef të prokurorisë së lartë të Shkupit janë Mustafa Hajrullahu, Fatime Fetaj dhe Burim Rustemi. Dy të fundit kanë qenë pjesë e prokurorisë speciale publike.